programa dinosaurus. Në dresën në qeni kavakot, si dinosaurus, si të mis, skrëllës. E së përra përri ka të që me. E së video i kërë të avi janë ditë. E së i së i këne asë të tomë së të janë video. Dhe me unë dhe ratë të gjithët, logo i të... Uje të së otë shqip, o e më më qinës, ju t'i kamë nësi. I ko didin dhe të beri e kësime të isi këtë shi dhe shem dhe gjit horeri dhe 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 me ja mu dhe me ja ori atas tëk së mëq a mu a qines si no za rop të rici e si ko kërë e razë propur e rori kërësim që amia mundrebit dhe ideo asë e që në ricit es ata ka vjutra savit së koveri zangjot e rumi oj oj aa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